Falenderojmë Allahun xhella shenhu me një falënderim që i takon madhërisë së tij, i cili me urdhërin bëhu krijoi tokën, qiellin dhe të gjitha botët, të dukshme dhe të padukshme që na furnizoi me mirësitë e tij. Allahu është krijuesi dhe sunduesi i çdo gjëje. Përshëndetjet më të sinqerta ja dedikojmë njeriut më të zgjedhur në mesin e njerëzimit dhe padyshim që ai është Muhamedi alayhi salam. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të, mbi familjen e tij të pastër, shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë rrugën e Allahut dhe të dërguarit të tij deri në ditën e kataklizmës. Të dashur vëllezër, xhamat i vlerësuar, tema të cilën sot do ta shtjellojmë është humbja në Uhud ishte një mësim. Në këtë muaj Sheval, më datën 15, sipas burimeve historike, në vitin 625 ose vitin e 3 hijri, ndodhi betejë e Uhudit. Kur e përmendim Uhudin, ajo na kujton humbjen, na sjell ndërmend rënjen e madhështorëve të ummetit, siç ishte Hamza ibn Abdul Muttalib. Betejë e humbur e Uhudit nuk do të thotë se u humb edhe lufta për të vërtetën, për fen, kundër gënjeshtrës dhe ignorancës gjahilietit. Edhe pse përfundoi me humbje, Uhudi i mësoi shumë gjëra muslimanëve dhe falë këtij mësimi, ata më pas ecën me vendosmëri nga një fitore në tjetër. Në Uhud mësuan se nuk duhet thyer urdhrat e një udhëheqësi të mençur dhe të matur, sepse një sjellje e tillë çon drejt humbjes. Sikur ushtarët që luftojnë me hark dhe shigjeta, harkëtarët të kishin qëndruar në vendin e caktuar nga pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe të kishin vepruar sipas urdhërit të tij, nuk do të kishte pasur humbje asnjëherë. Allahu xhalla shanuhu wa jalla jalaluhu i paralajmëron besimtarët me ndëshkim nëse veprojnë në kundërshtim me urdhrat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, le të ruhen ata që veprojnë kundër urdhrit të tij, që të mos i godas ndonjë sprovë ose t'i kap ndonjë dënim i dhëmshëm. Nuk ka kompromis rreth asaj që Muhamedi alayhi salam kërkon nga ne, sepse Allahu xhalla shanuhu e thot qartë në shpalljen e tij, çfarë t'ju jap pejgamberi merreni dhe çfarë t'ju ndaloj largohuni prej saj. Mësuan se lakmia çon në humbje dhe shkatrim. Lakmia nuk shkatron vetëm individin e pangohur, ajo është një e keqe për gjithë shoqërinë dhe tërë bashkësinë e shpije drejt rënimit. Me drejt, mund thuhet se çdo rëmuj në tokë e ka burimin në lakmi njerëzore. Lakmia i çon njerëzit në mashtrim, i çon njerëzit në gënjeshtër, grabitje, vrasje. Besimtari nuk guxon të jetë lakmitar. Ai e di se riskun e tij nuk mund t'ia marrë askush. Ai nuk mund t'i takojë dikujt tjetër, ndërsa pasuria e fituar me mashtrim dhe gravitje do t'jetë barë në të dy botën, veçanërisht në botën tjetër. Risku nuk është njësoj si kapitali, se një grua muslimane duhet jetë e angazhuar dhe aktive shoqërisht, e jo që vendi i saj të jetë vetëm shtëpia, si shpesh gabimisht interpretohen dispozitat e fesë për rolin dhe pozitën e gruas. Na e tregon shembulli Nusejbe bint Ka'b. Ajo u kujdesej të plagosurve gjatë betejës, e kur e pa se humbja ishte e pashmangshme, mori shpatën dhe hiri aktivisht në betejë. Muhamedi alayhis salam ka thënë: as nuk u ktheva majtas as djathtas në ditën e Uhudit, pa e parë atë duke luftuar para meje. Në atë betejë, ajo mori gjithsej 12 plagë nga shpata dhe heshta, shtiza, e për ta kuptuar më mirë, armë e gjatë me majtën prehtë metalike është. Le të përfshihen me përkushtim motrat dhe nënat tonë, bijat tonë, në rrugën e Allahu xhalla shanuhu wa jalla jalaluhu. Le të luftojnë për të përfunduar shkolla të mira, të pasurohen me dituri dhe të edukohen me fe, dhe kështu me dinjitet të qëndrojnë në familje, në shoqëri dhe kudo në mbrojtje të vlerave tona islame. Gjithçka që duhet duruar në rrugën e luftës për të mirën e përgjithshme, na mëson Uhudi përmes shembullit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
ai u plagos në betejë. Dhe kjo është një mesazh për të gjithë udhëheqësit dhe përfaqësuesit tanë të zgjedhur, që të mos ngriten mbi të tjerët, të mos e ndjejnë veten mbi popullin. Kush është më afër Allahut xhelle shanhu wa xhelle xhelalu se sa i dërguari i tij. E ai me shpatë në dorë, në rresht të parë së bashku me shokët e tij, ai që grumbullonte dru për zjarrin, ai që ndërtonte tullat e xhamisë së Medinës me duart e veta. Ju, të dashur, që u adhan besimin popullit, duhet të zbrisni poshtë e të shihni si është të hash në kuzhinën publike, si është të shkosh në shoqat për një pak ushqimore, si është të mos kesh para për fletore e gjëra shkollore për fëmijë, si është të mos kesh me çfarë të blesh dru për ngrohje, si është kur nga 3 receta të dhëna nga mjeku për shkak të rrogave të vogla mund të realizosh vetëm njërën prej atyre. Që të luftoni me vendosmëri për të mirën e përgjithshme, për të mirën tonë, duhet të ndjeni hallet e njeriu të zakonshëm, problemet e tij. Të marrësh para për mos punë është padrejtësi, e padrejtësia është edhe më e rëndë kur nga një vepër e keqe ke përfitimin. Uhudi na mëson se armikut nuk I mjafton vetëm të na mposhtet na sundojë, por ai dëshiron që ne të mos ekzistojmë fare. Hamza bin Abdul Muttalib nuk është ai vetëm I vrarë, por edhe I masakruar. Qëndrimi I Muhamedit alayhis salam në rreshtat e parë të betejës na tregon se pozita udhëheqëse I takon njerëzve të guximshëm dhe të palëkundur. Frikacakët dhe të paqëndrueshmit nuk janë të aftë të udhëheqin popull e as të sjellin ndonjë dobi për popullin e kohën ku jetojnë. Ajo që na mungon sot janë njerëz të guximshëm dhe të vendosur, që paluhatja do të na udhëheqin përpara, drejt fitores përfundimtare, dhe do të mbrojnë me vendosmëri atë që na e ka lënë amanet dëshmorët tonë. Vendi, gjuha, kombi dhe feja janë amanet nga Zoti dhe gjaku I të parëve tonë. Kush e don vendin nuk mjaftohet me fjalë, e mbron me dije, me punë, me vepra. Kush e don gjuhën, e flet bukur dhe I mëson brezit që vjen. Kush e don kombin, nuk e turpëron me padrejtësi e përçarje. Kush e don fen, e jeton me sinqeritet dhe nuk lejon që ajo të përdhoset nga ignoranca apo armiqësi. Humbja që I goditi muslimanët në Uhud ishte një e keqe që ata vetë e meritonin. Ishte neglizhenca dhe mëkati I tyre shkaku I asaj humbjeje. Allahu xhelle shanuhu wa xhelle xhelalu pas Uhudit shpalli një ajet kuranor, a kur ju goditi një fatkeqësi e ju më parë I kishit goditur ata divish thatë, prej nga kjo thuaj ajo është nga vetë ju. Vërtet Allahu ka fuqi mbi çdo gjë. O Zot I lartësuar, na ndihmo që nga beteja e Uhudit, nga ajo humbje të mësojmë se kur na godet e mira, ti je shkaku I saj, e kur na godet e keqja, fajtori jemi vetë ne. Amin wa akhiru da'wana wa anil hamdulillahi rabbil alamin.